e kam në aty një tënje, nuk duhet të shkojnë nga jetë, nga kjo jetë pa lënë gjurmë. Kura kanë pyetur Nobelisin Orhan Pamuk, i cili gjatë këtij muaji me 24 dhe 26 do të jetë në Kosovë, pse shkruan, ai është përgjigjur për dy arsye. Shkruaj për të treguar ekzistencën time, nëse intereson dikujt, e ajn klopa thot, dyshoj që intereson, dhe për të krijuar imagjinatën, jetën imagjinative me ikë realitetit, hitur edhe me kriju një jetë qysh ai ka pas dëshirë me pa, si krijuesi. Krijuesi pak shton imagjinat, fantazi dhe ban jetën më të bukur sesa sepse jeta thuhet i shpreh jeta shumë kërkon dhe pak ofron, por natyrisht se jeta është e bukur dhe natyrisht duhet çdo ditë ta begatoj me ngjarje, me mos ta kaloj kohën kot, sepse jeta ikën shpejt, por për artistët përgjithsi thuhet se njerëzit ecin, por veprat mbesin. Ju mundu me lënë diçka, është çështje e lexuesve.